الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندريم ذلك دريمت إتاكم إبتم الله عز وجل السلوات والسلام يدرقون محمد عليه الصلاة والسلام باشا رمشير عزود جل وعلا شوف ميتا mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të përfitojmë nga begatit, një muaj shumë të mirëpritur, begatit e muajit bekuar Ramazan. Nuk ka dyshim që muslimanët, besimtarët, anë kanë botës, gëzohen, shprehin lumturi hare, me rasin e ardhjes së këtij muaji të bekuar Ramazan. Nga se ata e din dhe kanë kuptu që Ramazani është muaj i mëshirës. Ata e din dhe kanë kuptu që Ramazani është muaj i faljes. Ata e din dhe kanë kuptu që është muaj i agjërimit. Është muaj i Kuranit, muaj thjesht i begative të shumta. Ata e din që në Ramazan ka fillu zbritja e Kuranit. Ata din që në Ramazan hapen dyrë të gjenetit dhe nuk mshilen. Ata din që në Ramazan mbyllën dyrë të gjehnemit dhe nuk mshilen. Ata din që në Ramazan është një begatia ma dhe veçan nata e kadrit. Ata din që Zot e ka vequ agjërimin si obligim dhe shpërblim e ka bërë që tjetë i pacaktum. Pra të arsye, në kodrë kësaj, sëher që vinë të muaj i bekuar i Ramazanit, Pejgamberi a.s. i përgëzon të besimtarët më ardhjen e këti muaj të begat, duke ju thënë atyre qysh ka transmitu ima Mahmedin në musnedin e ti, dhe këtë transmitime ka seksu Shejh Albani. Thoshtë Pejgamberi a.s. u erdi Ramazani, muaj i begat, Allahu u a ka obliguar agjërimin e këti muaj. Në këtë muaj hapen dyrë të gjenetit, mbyllën dyrë të gjehnemit dhe parangosen djajt shejatin që në djajt më agresiv. Në këtë muaj gjendet një natë e cilë është më mirë se një mi muaj, a i që privuar nga mirësit e kësaj natë është vërtet i privuar. Nëse mendojmë edhe dëshrojmë të inëmrojmë begatit e këti muaj të bekuar Ramazan, sigurisht se begatit jonë të shumëta, dhe se cili besimtar dhe besimtare përjeton në këtë muaj gjera të mrekulloshme të besimit të ti, që nuk i ka përjetu gjatë muajve të tjerë. Përshkak se në këtë muaj gëshëtohen shumë ibadete, agjërimi, namazi tarawive, lezimi i Kuranit, duat, lutjet, sadakat, ofrimi i ushqimit për nevojtarët, iftarët, syfirët, dhe të ka ibadete të shumë dhe të cilat ndikojnë në shijimin e imanit, besimit, të cilat ibadete nuk kemi pas ndoshta kohë që të kryejmë para muajit bekuar Ramazan. Dhe normalisht, se cilit musliman dhe muslimanet që ka mendje dhe logik të shëndosh, dëshiron që ti shumë fishoj punët e mira në këtë muaj të bekuar Ramazan. Dëshiron që të deponoj për vetën e ti shumë sevape dhe shpërblime. Për të arsye, linë pyetja natyrshëm, do thotë nga gjithë kjo yje që bënëm, se si ka muslimani mundësi me fitu nga begatit e muaj të bekuar Ramazan. Normalisht, që përgjithin e kësaj pyetje e gjejmë, dhe thot, të sqaruar qartë në Kur'anin famlar nga Allahu Azza wa Jall dhe në sunetin e Rasulullah s.a.s. ku gjejmë pra një larmi veprash, apo diapazon të mall të veprave, apo adhurime, të cilat, apo me të cilat duhet të kaloj kohën muslimani dhe muslimani në Ramazan, apo duhet të angazhuat me to më shumë. Me të vetë me qëllim, që të përfitoj sa më shumë, prej mirësive dhe begative të muaj të bekuar të vërë. Kërë i tjetër, do thotë që e shtyrë muslimanin tjetë ma aktiv në këtë muaj të bekuar Ramazan e që nëzit të bëjnë gjithë të tilë, është edhe njohja e gjeneratëve të para, brezeve të ardhë të këti umeti, duke dështë apo duke shiku se si ata e kanë kalu kuon Ramazan, se qëfar mundi kanë bua të Ramazan, se të jeta kanë shfizu maksimum kohën në këtë muaj të bekuar të Ramazan. Për të asyje, angazhimi malë që ata bënen gjatë këti muaj bekuar Ramazan, duhet në shërbej neve si nëzitje edhe si shtytje që ta
shfrytëzojmë këtë muaj të bekuar Ramazan në mënyrë maksimale. Normalisht një gjë të tillë duhet pra të na shërbejë si motivim për të ripërtëri qëllimin në jetën dhe për të shtuar ambicjet tona edhe më shumë, do thotë për të vjerë frytet e këtij muaji të bekuar Ramazan. Dhe normalisht duke u nisur nga ajo që e cekëm më lart, që tham, do t'i veçojmë dhe thot disa begati mirësi në mënyrë që të tregojmë se në çka të fokusohet besimtari dhe besimtare më shumë në Ramazan, në çka duhet të angazhohet më shumë gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Ajo që duhet me pas parasysh, sidomos me bëu këtë gjithë ditë sonte apo sot, është me bëu dua edhe lutje që Allahu më ta mundsu sonte me fal travit edhe më ta mundsu më çun syfyr, edhe me startu nesër me agjërim. Dukush mundet me thonë, po ja, e arritëm, përfundojmë u kabelja, tash më vjen namazit të ravisë dhe e arritë Ramazanin. Mi po sa njeri ka drejt për natën e partë Ramazanit, sa njeri është shumë syfyr, po nuk është zgju pas faljes e namazit të sabat. Andaj, e që ka duhet të bëjmë, është që me lutë Allahun Azogjel me arritë këtë mujtë bekum me hymë, me satuhën të e më agjërim, edhe me na më mundësu zoti, me përfitu, nga se nëse vdesim, që shka mund si me përfitu nga Ramazani kur jemi të vdekur. Pra të atyje, të parët tonë, se lefës salih, Allah që të thikon që me ta vazhdimisht, kam bo doa që Allahu me jam mundësu me arrit Ramazanin dhe me i përjetu të mirët e Ramazanit. Për shembol, ata bëni doa dhe lutje, që që ka transmitu këtë doa dhe lutje, imam Tabarani, duke thënë, Allahu me sellim një li Ramazan, o sellim Ramazane, thëtë, o të sellemhu min një më të kabbele. Dhe të Allah, ma mundëse që të arri muaj në Ramazanit. Ma mundëse që të shfizoj atë, apo këtë muaj, duke bo punë dhe vepra të mira. Andaj, Allahume sellim ni, sellim li li Ramazan, o sellim a Ramazan e i lej, o të sellemhu min një më të kabbele. Besimtari pra, për pos që e lu zotin e vetë, që të arri Ramazanin, e lutë Allahun që t'jep sukses, e lutë Allahun që t'jep shëndet, e lutë Allahun që t'jep vullnet për t'ja arrit këto mirësi dhe begati, nga se normalisht, me mirësi dhe begati dhe Zotit arrien, dhe thot, realizimi, arrijet realizimi i punëve të mira. Për të syje, besimtari sarë që, i ndonë në një mishë, ka thot, Elhamdulillah, ledhi bi ni'metihim të tim u salihat, falemdërimi të akona Allahut, që për mes dhuntive të ti, plëson që të mira. I dhe është duke arë në transmitime më muslimit, se pejgamberi sa më thoshte, kushtoj rëndësi punëve të mira, të cilat dëbojnë dobi tyje, gjithë një, kërkojnë ndihmë Allahut Azza wa Jalla, pra, wa la ta'jiz edhe mosu dërzo. Kuptohet, që është e dytë që duhet me pas për asysh, që më përfitu nga begatit e këti mujtë bekuar Ramazan është, me ja gjëru këtë ditë mujtë bekuar Ramazan. Me mundu maksimalisht, edhe nëse me shëndet nuk e mirë, me provu. Jo mu dërzu një kokë dhembje edhe valla sot s'po agjiroj. Një dhëthimi letë sot për përishë agjinimin. Nga se begatia e arritis e agjinimin këto dit Ramazanit. Edhe me i kompenzu ma vo nuk arrit begatia se nuk është njët me agjiru dhe të sukur Ramazan, sukur është Ramazanit. Për të syje, me kuptu që agjirimi Ramazanit është një qështë shumë më rëndësishme. Një qështë shumë me pesh dhe me vlerë të këti. Një qështë ju e thjeshtë. Një qështje që është shumë e qëmushme të ti. Dhe normalisht me bo së kurse të qështje marë në qështje me jetën tonde, mas namazit. Nga se edhim që agjërimi namazorët është edhe njëna ndër 5 shtyllat e islamit. Dhe syje, që ka thonë për një asëlam, islami ngrijet ndërtuat në 5 shtylla. Njëna ndër të është agjërimi Ramazanit. Dhe syje, Allah u ka thonë, ja ju ledhina e mëmë, kutiba alikumu së jam, kema e kuti bërë lëzine me kablikum bërë lëkum të dëvnu. Në surën Bekara 173, vëqë këne besurë Allah në zërët, agjërimi u është bërë obligim. Ashtu si është obligim edhe për popuj para juve, me qëllën që tjeni të dëvët shumë. Andaj, agjërimi është njërë, i muajt Ramazan është një nga veprat më të mira në Islam. Vepra cilë të afronë shumë të Zotë i Gjelevala, nga sa Allah e donë dhe e ka vequ këtë vepër. Për të syja, për nga me se më thoshte, mënsama Ramazanën, imanën u ahtisabën, Gufira lehuma të katë dhe me minë dhe mbi. Kusha agjënë Ramazanin, duke besu edhe duke shpresu shpërblimin e Allahut Azza wa Jall, pra i falet e kaluara e ti. Dhe që agjërimi Ramazanit tjetë sa më i begat, sa më i fryqën për ty,
duhet pa tjetër me i kushtu rëndësi ngritjes së fyrit. Njerëzit ankohen, s'po kemi kohë shumë me flejt, ankohen që po hajmë njerë bukë mas të ravive, pasaj po flejmë shumë në sabah, mos me shregullu gjumi. Nëse i thojmë atyune që ka arë një konkurs, edhe është mundësia aplikimit për filan konkursin, ama gara për të fitu këtë konkurs zgjat një mujë, shka boj njerëzit? Arrim pa gjumë shumë, vetëm arrit konkurs. E din që mas arritjes, pasaj e cim punë të zënë edhe ka ko me flejtë sa dush. Ramazan e shushtu, nëse këtë Ramazan nuk e kalon testin që Allahut ka testu me këtë agjërim, atër ku ke me kalu këtë test? Nëse nuk e fiton, do thotë, këtë konkurs, kur ke me fitu jashtë Ramazanit? Bën sabër të edhe dhe qënë syfyr, nej pa pak gjumë, rej pak pa gjumë, sa mas Ramazanit nëse ke ju rekompenzon pasaj edhe gjumë. Më rëndësi është me arritë apetitet i devotshëm, më rëndësi është me dalë i falën nga gjunahet. Kjo është çmimi jonë që na e kërkojmë, çmim që e ka vendosur Allahu Azza wa Jall. Për të arsye, ngrija një syfir, edhe bërja e duave, edhe e lutjeve, në kohën e syfirit dhe iftarit janë suksesi ideal për ty. Për të arsye, ka thonë pejgamberi, "Te seharu fa inna fi s-suhuri baraka." Hani syfir, nga se syfir ka bereqet. Gjithashtu thoshte pejgamberi, "Syfiri është ushqim i begat." Andaj mos e leni syfyrin edhe sikur se ta pini vetëm një gëllëng ujë. Nga sa Allahu Azza wa Jall i bekon ata që quhen syfyr, edhe me lejket e Zotit Xhellahu Ala luten për ata që zonë me hungur syfyr. Dhe kur afrohet koha e çelës së iftarit, është e pëlqyeshme që besimtari me shfrytëzu këtë kohë për të lutë. Na dim që gratë tona, nanat, bijat, motrat, hallat kanë angazhime, Allah i shpëlef. E jo për maksimumin, por edhe momenti kër e përzin gjelën me i livrit bust, nëse s'ke mundësi me i ngrit durt, me i leviz bust, që Allah vazhërën me shpëmly, me të përru këtë agjërim, po edhe ata që në të lirë, burat, djemët, nipat, me putu ha, që Allah vazhërën me shpëmly me të mira, gratë apo matët apo nane që kujdesin për servimin e ushqimit qovë në iftar apo edhe në syfer. Nga se, lutja është një adhërim që do Zoti, edhe është në këto momente më afër pranimit tek Zoti Xhallahu Ala. Për këtë arsye, ka thonë pejgamberi selam, tre kategorive njerëzve nuk i kthehet duaja me zarr. Nuk i kthehet duaja prapësht. Prisi i drejtë, agjërusi kur e çel iftarin dhe lutja atij që i është bërë pa drejtësi. Përveç lutjeve normalisht që i bëjmë në të zakonshme, momentin kur ulemi me hungur iftar, është edhe duaja se në kam su pejgamberi alayhisalatu wassalam, pra që zakonisht të na do të përhapët duaja lutja për ty agjërove me thmija tua bune iftar, me begati tua bune iftar, por duaja që ka arë saksisht nga pejgamberi selam, që hezitojnë shumë njerëz me shkujt në për takvima, shumë njerëz në për kalendara, shumë njerëz hezitojnë me mësu për menç, kjo është duaja autentike që ka arë nga pejgamberi alayhisalatu wassalam, që ka shumë imam Ebu Davudi, që ka saksu Sheikh Albani, është duaja që i dërguja Allahut e ka thonë me rasin e qeles e iftarit, dhe hebe dhame u, wabë të letil uru ku, wa thebe të lëgjru, insha Allah, u lërgu e tja, u mbushën venet, dhe u arish problemi në dashtë Allahu, azë u gjel. Ka dhe gjirat e tjera të cilat gjira, duhet me i kushtu besimtari, dhe besimtaria, kujdes të veçantë, në mënyrë që të përfitojnë nga begatit e muajt bekur Ramazan, po për të do flasim inshallah në takimin e ardhshëm. Allahu na mëncoft me hy, me startu, me vullnet të madh, me niyet të pastër, edhe na mëncoft me u kënaqsh me ibadetet në Ramazan, qoftë me agjërimet apo me agjërimin apo edhe me ibadetet e tjera. Zotë dhe mësmirë, elhamdulillahi rabbil alamin.